Përshëndetje. Sot jemi këtu në vazhdon e prezantimit të 100 dështimeve më të mëdha të qeverisjes së Sali Berishës. Ka disa ditë që kryeministri shqiptar I prezantuar me siguri nga ndonjë këshilltar I huaj ka kuptuar që problemi më I madh I shqiptarëve është punësimi. Me sjelljen e tij këto ditë, ai po I vërteton të gjithëve që gjatë këtyre 8 vjetëve nuk është shqetësuar kurrë për problemet reale të shqiptarëve dhe për problemin e tyre më të madh, që është punësimi. Në këto zgjedhje të reja, Sali Berisha po rikthehet me rrenat të vjetra. Po le të shohim disa dhëna që faktojnë dështimin e Sali Berishës në çështjen e punësimit. Qeveria ka një program që quhet Programi I formimit të punëkërkuesve të papunë. Ky program, siç tregohet edhe në grafik, vit pas viti ka punësuar më pak e më pak e më pak të papunë, derisa është katandisur në vitin e fundit në të punësuarit të vetëm 767 të punësuar. 0.54% të punëkërkuesve ose vetëm 1 çdo 1300 të papunë. Për ta bërë pak më grafikë ngjarjen, nëse këta janë të gjithë punëkërkuesit të papunë, via e holl janë njerëzit që qeveria e Sali Berishës ka punësuar nëpërmjet programit të formimit vitin e fundit. Ka një program tjetër që quhet Programi I nxitjes së punësimit. Edhe ky, ashtu si I mëparshmi, vit pas viti ka ulur numrin e njerëzve që ka arritur të punësojë. Duke u katandisur në vitin e fundit në vetëm 569 të punësuar, vetëm 0.4% të punëkërkuesve. 1 çdo 1750 papunë. Ky është më I qartë se në çdo gjë tjetër. Dështimi I kësaj qeverisje për 8 vjet me radhë në të punësuarit të shqiptarëve, në atë që është dhe mbetet problemi më I madh I qytetarëve shqiptarë. Ndaj dhe Sali Berisha ka sot detyrim që në vend shesi broçullat të reja të japi llogari qytetarëve shqiptarë për dështimet e tij. Faleminderit.